Të nderuar shikues, mirëmbrëma, mirë se takohemi në Argument. Edhe tema e debatit të sontëm sigurisht që lidhet me ndryshimet kushtetuese vizavi zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Debati në seancën plenare në Kuvend tashmë 2 ditë po vazhdon, ku pozita dhe opozita kanë qëndrime diametralisht të kundëta, ndërkohë që Maqedonia gjendet e drejtuar para një vendimi historik i cili ka të bëjë drejt për drejt me ardhmërinë e saj dhe qytetarëve të saj. Ne sonte këtu në studio do të debatojmë për ndryshimet kushtetuese, për atë se çfarë ndodhet në bankat e deputetëve, cilat janë qëndrimet e tyre, sa mundet kjo shumicë parlamentare të sigurojë 80% apo 80 votat pro për të miratuar fillimisht nevojën për të hapur kushtetutën dhe më pas të pasojmë procedurat apo fazat e radhës për ndryshime në amendamente për të zgjidhur ky problem i cili tashmë shumë vite me radhë është ndërmjet Maqedonisë dhe Greqisë lidhur me emrin kushtetues të Maqedonisë. Për debatuar mbi këtë temë në studio sonte kam tre mysafir, të cilët do të flasin në formë në cilësinë e analistit, zotin Shpëtim Latifi, mirëmbrëma zoti Latifi, mirë se erdhët. Zotin Ismet Ramadani, mirëmbrëma zoti Ramadani. Kam nderin që jeni këtu sonte dhe zotin Ibrahim Mehmeti, mirëmbrëma zoti Mehmeti. Mirë se erdhët në Argument. Zoti Ramadani, ju jeni edhe kryetar i Këshillit Veri Atlantik, por gjithsesi edhe këshilltar në kabinetin e kryeministrit Zoran Zaev. Do doja një analizë të shkurt rreth asaj se sa ky proces i cili tashmë ka filluar rreth implementimit plot të kësaj marrëveshje të prespës ka ardhmëri apo s'ka ardhmëri. Edhe përkundër faktit se ishte një pikë shpresdhënëse dje në fillimin e debatit në parlament prania e VMRO DPMNE-s. Edhe pse pritej që a do shkoj, a do jetë pranishme apo jo. Dhe prania e VMRO-s dha një shpresë se diçka po lëvisë nga vendi. Me gjitha to, sa ky proces ka ardhëmëri? Po ne, edhe nga pozicioni analistëve, edhe më tutje, ose deri më sonte, nuk mund të themi se duhet të ketë plan B. Sepse plani B është shumë jo i volitshëm pra për të shkuar procesi deri në fund. Pra keni fjalën për zgjedhjet? Për zgjedhjet, kuptohet, sepse këtu nëse shkohet me një tendencë, pra që të blokohet kjo marrëveshje me Greqinë, të blokohet miratimi i amendamenteve për ndryshime në kushtetutë, nga VMRO DPMNE-ja, respektivisht deputetet e tyre, atëherë definitivisht duhet deshën e posdeshën edhe atat opozitës, edhe këtat opozitës duhet të shkojnë në zgjedhje. Pra duhet të shkojnë në zgjedhje për cilat unë mendoj se nuk ka shumë gjasa që do ketë zgjedhje. Po tani ku jemi? Tani ku jemi? Me këto përpjekje që pëndodhë në seancë plenare. Unë mendoj se... A mund të sigurohet 80 vota për të votuar? Po nga debati i djeshëm edhe i sotëm, kemi paraqitjet e deputetëve të VMRO dhe PMNE-s të cilët janë diametralisht pra të kundër të paraqitjet e tyre me të pozitës, por ka dhe një paraqitje të disa nga deputetëve të cilët në një mënyrë si kur dëshirojnë ose duan që atë pesh të përgjithsisë që e ka, sot kishtë ashtu tentime, pra që prap të hudhët të liderat e partive politike, njëri prej atyre sot edhe përmendi, tha se letë ulen dy liderat, po në fakt edhe ishë ministrja Kançevska kishtë fjalimin në kërë, edhe të ule deri sa të gjenë zgjidhje, mirë po kjo të gjenë zgjidhje, ata kërkojnë kompromise. Kompromiset për të cilat ata angazhohen, në fakt duhet të jenë lëshimet të cilat qytetarët nuk do t'i pranojnë. Në të thanë, amnestia e atyre të cilat pra janë në procese gjyqësore, kështu me radhë, definitivisht
do t'jeti dëmshëm realisht për të dy taboret ose për të dy partit politike, sepse nëse ndodhë votimi për shkak të amnestis, atëhere tërhiqen nga ato principe dhe parime që i kishte VMRO DPMN-ja, themi, në kundërshtim të marveshjes. Nga ana tjetër, në qovë se premieri ose pozita, shumica parlamentare, qeveria, pranon pra në një kompromis amnesti, atëherë para elektoratit do të kundërshtohet me vetveten, për atë që e ka premtuar, atë që e ka thënë, dhe për atë që janë votuar, për atë që është mundësuar, për që të kenë pushtetin ose të jenë në qeveri dhe të kenë shumicë parlamentare. Që që është një situatë tepër e komplikuar. Mi po duhet nisemi nga një fakt që është edhe tradit kështu populore, themi, se nuk ka problem që nuk zgjidhet. Kur ka vullnet, kur ka angazhim, kur ka ndërmjetësus, kur involvohen edhe ata, diku duhet të involvohet dhe një maj fort, diku duhet të involvohet dhe një që është maj menqër, edhe të ke fundin e këto tradita si shqiptare dhe i dim, si ka ndodhë dhe në përoda. Dhe do që presojmë edhe pak se do gjithë dhe një zgjidhje. Po, të shojmë zotin Latifi që farë më ndonë për pranin e VMRO dhe VMNS në seancë plenare. A është thjeshtë si dekor, vetëm sa për t'i respektu për qenë korekte ndaj procedurave parlamentare, apo thjeshtë fshihet pas gjithë kësaj do një pikë shpresë se mundet në një deputeti VMRO dhe VMNS të bëjë shumicën të veqin për t'i votuar në ndryshimet kushtetuse? Po ne në opinion shpesh edhe të projmë kur për qështje caktuara pyetimi dhe themi tani Macedonia është para një momenti kyç, do njëra dhe atërë kur nuk është në vërteta dhe momenti aqë historik, me përjashtim të këti momenti, tani sigurisht që jemi në momenti historik. Vërtet e të shmoj që gjendemi para një sfide shumë të madhe si shtetë, ndoshta mund të krahasohet me sfidat më të vështira që i ka pas Macedonia prej pavarësisë 2-3 dekadat e fundit, do më thënë nga 92-shje deri më tani. Ndoshta mund të krahasohet edhe me krizën e 2001-shje që kërkon të zgjidhje politike. Rolin e VMRO-s, unë deri diku e shoh të konsoliduar si qëndrim tani, vizavi ndasive që dukeshin se ekzistonin brenda VMRO-s gjatë kampanjës për referendumin, e cila kampanjë nuk dihej se si do të rezultante dhe procesi referendumit nuk dihej se me qëfar rezultatit do të dilte. Tani që t'i bajmë një përshkrim situatës tani, ndoshta do t'ishte mirë pak edhe t'a bajmë një retrospektiv se qëka nësolli dheri këtu. Po, sigurisht. Unë do t'kisha potencuar disa gabime strategike ndoshta që qeveria të njëshme i bëri, që solën në këtë tani pat pozicion do të kisha thamë për të dy partitë, edhe për LSDM-n edhe për VMRO-n, sepse deshëm apo zdeshëm Chelsea është të këto parti, sepse e kanë edhe shumicën e deputetve në parlament. Në momenti i parë, në të cilin LSDM-ja ndoshta nga kjo retrospektiv, mund konstatojmë se bëri gabim, ishte në momentin e arritjes marveshjes në Korik, duket me 23 korrik ishte marveshja mes partive, mes liderve partijak, ku u ba formulimi pyqës e referendumin këtë mënyrë. Me atë qësa kam informata, ishte insistimi VMRO-s që të baj parashtrimi pyqës e referendumit, jo me e komplekse me pyqë për NATO dhe bashkime evropian, po thjesht a do të pranoj ose jo marveshja me Greqinë. Në këtë situatë, jam i bindur që VMRO-ja do të thirrte elektoratin e vetë që të dilte në referendum dhe të voton të kundër. Me votimin kundër të plus 200.000 ose 300.000 ose 400.000 votuzve të VMRO-së,
do të arrijë cenzusi dhe automatikisht rezultati që tani e kishim në referendum me mbi 600.000 vota pro, do të ishte edhe obligim për deputetët e VMRO-s të opozitës që të votonin tani për ndryshimet kushtetuese. Unë shpresoj që ka ndonjë marrëveshje nga kjo që u tha dje nga kryeministri, oferta që i bëri opozitës, të cilën unë personalisht është do të marrë pak liri që të interpretoj edhe si marrëveshje për ofertë për marrëveshje për amnesti, sepse thuhet në moment shumë kyç, disa ditë para vendimit që a do të hapet procedura për a do të nisë procedura për hapjen e kushtetutës dhe ndryshime e kushtetuese ose jo, dhe do të ishte shumë naive që të interpretohet kjo vetëm si një ofertë miqësore, politike, për pajtim ndër njerëzor dhe jo për diçka më tepër. Tani me qenë se thuhet kjo, dhe me qenë se shpresa po vdes e fundit, sepse alternativa tani që po të shkohet në zgjedhje të parakoshme, sipas të gjitha gjasave, nëse VMRO e merr pjesë në këto zgjedhje, sepse mund dhe t'i bojkotoj, nëse nuk plotësojnë kushtet të caktuara që VMRO do të pretendoj, për shembull, qeveria teknike ose qeveria përgjinës që kërkon 100 ditë. Pra nëse nuk i bojkoton zgjedhjet, është e pa mundur, teoretikisht, praktikisht, besoj që është e pa mundur që cila do parti që të formoj shumicë parlamentare, aq më pak LSDM-ja, që është në qeverisje ma tepër se një vit e gjysëm, të arri një numër prej 2/3 të deputetve. Kjo do të thotë, do të hapet një cikël, blokadash për Maqedoninë, dhe periudhën që e kemi kaluar ndoshta do të jetë shumë e shkurtë në krahasim me periudhën e cila na pret në të ardhmen, ku perspektivat e Maqedonisë do të jenë të bllokuara dhe antarësimi i Maqedonisë në NATO praktikisht do të bllokohet dhe hapja e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian po ashtu do të bllokohet. Prandaj, po më duket që edhe dëshira e VMRO-s është që të gjendet një model që të kryhet ky proces që ka nisë, meqense ka edhe presion nga bashkësia ndërkombëtare. Mirë po, çka do që të arrijet, nuk mendoj që do të shkojnë në atë formatin e marrëveshjes politike mes dy partive, për shkak se këtu mendoj që lideri i opozitës është kategorik që nuk do të pranojë kurfar kompromisi, bile edhe pse u liferuan gjatë asaj periudhe kur bëheshin negociatat, në vërtet, unë nuk jam i bindur që ndonjëherë VMRO-ja kishte kërkuar amnesti në këmbim të përkrajes e ndryshimeve kushtetuese. Prandaj edhe tani dje dhe sot deputetët e VMRO-s VMRO-ja, që kërkojnë, me sa di unë, ka kërkuar drejtësi, të zbatohet drejtësia. Ato kanë kërkuar drejtësi, pra nuk kanë kërkuar amnesti. Kjo është edhe që e ban edhe më tepër situatën ironike. Dhe kjo më sipas jush u kuptua apo u keq kuptua kryeministri? Jo, kryeministri nuk u keq kuptua. Kryeministri e bëri një provë që të shifet në publik se si do të kaloj kjo provë, dhe të shifet se si do të reagoj opozita, ndoshta do të shpre një gatishmëri për të bërë një marveshe, një dill të tillë politik, për cilën nuk jam i bindur që VMRO është e gatshme të bëjë. Nëse bëhet diçka, eventualisht mund të jetë hapësira, bëhet në marveshe individuale me deputet të caktuar. Po, sigurisht që kjo ka dhe koston e vetë, po, zoti Ibrahim, ju çfarë mendoni lidhur me këto që u hapën disa çështje këtu? Fjalimi i kryeministrit Zaev, u kuptua, u keq kuptua, nga kush, me qëllim, pa qëllim? Mendoj se këto ditë janë tepër dinamike dhe ka aq shumë zhvillime sa që ndoshta edhe nuk kanë lidhje njëra me tjetrën, por që në opinion gjithsesi që shfaqen dilema që kanë diçka të qëllimshme të përbashkët. Kuptohet se qëllimi është i qartë, domethënë, të bindet të formohet shumica, domethënë, që do të voton të këto ndryshime kushtetuese. Dhe prandaj gjithë këto analizë ne që i bëjmë mund të demantohen shumë shpejt ose mund të konfirmohen, mirë po si mund të konfirmohen shpejt? Mendoni që të ndërpritet debati? Ka disa variante ndërë dhe ka disa indikacione të cilët mund bëjnë të mendoj se nuk përjashtohet edhe mundësia që të formohet shumica e mbi 80 deputet, për arsye se sot e dëgjova në parlament një deputet i VMRO-s
pas fjalimit të Zaevit, ku a i thret deputetëve më rrë që për hirë të ardhmërisë fëmijëve kështu më rrë, si pas në retorikën e ti të njohur kështu për ti afru njëzit, njeri për tyri cili nuk është ndoshta prej deputetëve më të moderum, po ndoshta ati grupit më ekstrem të themi të deputetëve më rrë, sta se nuk ka që shka neve të nëndrejtohet, kryeministri, po duhet të ullet bisude me liderin e partijës tonë, të vëmëros, dhe me thamë. Dhe kjo për mua është një sinjal se ata nuk e preshtojnë mundësinë një marveshje ndër partijake, e cila ndoshta nuk e tjeda shumë publika sa që kanë qenë marveshje tjera si përgjën e shmerat. Pra, si pas jush mund të vendoset në tavolinën e bisedimeve edhe çështja amnestisë, nëse bisedohet mes dy liderve? Sigurisht ata nuk do të bisedojnë vetëm për votimin aty. Bisedat në kuptojnë dhe me thanë si cili i shtron kërkeset e veta. Mirë po, këtu nuk duhet harrim se vëmëroja gjendë në presion të hatashëm nga faktori ndërkombëtar. Në sot e pam letër nga... Sot kishte një reagim nga zoti Matisi, nga Washingtoni. Ndikmës sekretari shtetëror amerikan, i cili i thotë se ne jemi dëshpërum nga ajo që ju e bëni. Dhe me thanë dhe presim që ju ta të i kaloni vetë vete me fjalë tjera, dhe kjo nuk është punë e vogël. Para disa ditësh, mesajin gjajshëm erdi nga Johannes Hahn edhe nga Gjermania, dhe me thanë nga përkrasit më të mëdhej të vëmëros, edhe në kritika shumë eksplicite publike, dhe me thanë jo në përmjet kanale partijake, po dhe me thanë në komunikim publik që dhe thotë se ata e kanë me gjithment, dhe me thanë ata nuk i kërstohen, ashtu të themi, vëmërosë dhe të izolojnë, vetëm sa për si ju faqe, po ata me dëvërtet dhe të izolojnë. Dhe mendoj se kjo parti nuk e ka kolaj, dhe prandej shohim se lideri tyre të ditë është mjafti mbyllu, në më thërë, nuk dera shumë, lëshon për parodhin, apo deputetet të deklarohen, dhe kam bindje saj është të mendu se ka t'ja mbaj. Nga një ranë, pratë, dhe për partinë e ti është shumë problem tani, të thonë, okej, ne u bom pishmanë dhe pranojmë marveshjen, kjo të ishe vetvrasje politike edhe për te edhe për partin, mirë po nga në tjetër nuk guxojnë as ta refuzojnë këtë votimin. Dhe ndoshta kjo që... Qëfar do realisht vëmëroja në këto momente? Dhe është qarës, është dhe vëmëroja dëshiron, dhe me thonë, dale fitus nga kjo lojt, dhe me thonë të shpëtoj njëzit që janë në arrest, ose janë në... ose të dënu, si që ishë kryeministri, dhe ne tash ka shumë pytje, prandej nësot e pamë se veç ka sinjalet të këti kësaj marveshje, se dy dhe vëtet sot e lëshun nga arrestje, që nuk është bashkë ashtu e rasit, mu nuk këmë duke shumë e rasit pas deklaratës djeshme të kryeministrit, dhe nga në tjetër, kjo është dhe me thënë që ata dëshirojnë, mendoj se kjo është dëshirë e tyre kryesore, dhe dëshirojnë që të duket se ata e kanë shpëtu Maqedoninë, dhe jo se Lisëdëme e ka bërë diçka, kjo është pun e politikës, mirë po nga në tjetër, mendoj se ajo që realisht mund të pritet, është ajo që thuhet në letrën e zotit Semniçit, ku thotë mos i tremni deputetët dhe lejoni të votojnë si pas ndërgjigjes e tyre. Dhe mendoj se këtu është përgjigja kyçe e gjithë këtyre dilemave. Nëse leadershipi kësaj partije i lejon deputetët, ose ju thotë, shiko, bani që ka doni, unë s'kam që këtë tema tepër, atëherë mendoj se do të kaloj e kjo punë. Nëse ata vazhdojnë me këtë shtrëngim të deputetëve, me kontrolin e tyre, si që tha që në momentin e votimit ata duhet të lëshojnë salën, atë nuk ka shansë, a nëse qëndrën në salë, mendoj se do të ketë, ka shansë reale që të arritë kjo shumicë, ta shmimi që të paguet, do tjetë politikë, tha dhe Zaevis është i gashëm, a i sigurisht në të thotë kote e kote, ka kanale komunikimi me vëmëronë pa dyshim, dhe ta shmë betë të shofin se ca është këtë shmim. Edhe ta shmë puna jonë, si opinion është, të sigurim që këtë shmim mos jetë te për i lartë për sistemin, për qeverisin e mirë të vendit, dhe për opcionit tjera që ata i bëjmë si subjekte politike, mbetën, ndoshta edhe nuk do t'i dim të gjitha detajet, mirë po, me gjitha te, nëse marim si që thanë edhe para folësit e mi, kjo është moment historik dhe ndoshta
një çmim i vogël do të jetë i domosdoshëm, çmim politik të paguhet me qëllim që Maqedonia të deblokohet nga kjo dhe të hisë përpara sepse alternativa, nëse është alternativa, atë do të jetë shumë e zymë për vendin. Ka gjasa reale që të ndodhë një gjë e tillë dhe si që thuhet presionet ndaj deputetëve të hiqen? Unë bajtohem me bashkëforësit se jo me ditë, po tani është me orë dinamika zhvillimit të ngjarjeve në politikën e vendit, edhe në këtë rast pra në parlament. Duhet ta kemi qartë një punë. Jam munduar kështu të nxjerr përfundime duke konsultuar dhe përvojën edhe kontaktet. Dhe edhe më tutje më mbetet një enigmë për të cilën nuk mund të gjej përgjigje. Mirë po, sa kalon koha, e shof Gruevskin ullet në vend parë aty këto dy ditë dhe shkon në parlament. Ibrahimi tha, është humbë, nuk duket këto 2-3 ditë Mickovski, po aktiv është Gruevski. Pa marë për asyjë se është në proces gjysësor, po është aktiv me statuse, me paraqitje, me porosi, dhe tash porositë e ti shkojnë si kur ai, tamam, si e kemi mendu në liderin e nje, filloj me dalë prapë. Pse? Sepse, qëfar do amnesti e tjerët? Nëse në këtë amnesti nuk është Gruevski. Tani për tani nuk pranohet. Në fakt thuhet se nuk pranohet. Mirë për, njëtën ko, në brenda për brenda vëmaro dhe për mënez është duke zhvilluar një betej pro dhe kunder Gruevizmit, se u bë fenomen që është e ti. Dhe nga disa biseda që unë i kam pas, jo formale me disa që ata i qujnë disidente, përjashtun, reformatore, kështu me radhë, ata bëjnë një betej politike mrenda për mrenda në parti pra që të ndikojnë, edhe ata nuk e fshejnë. Ata dunë në një mënyrë të marin partin. Dhe partin të qlirojnë prej Gruevizmit. Qlirimi nga Gruevizmi është nëse qlirohen edhe prej Mickovskit. Pse? I shohun ambicjet e tyre. Ambicjet e tyre shkojnë deri aty sa ata e kuptojnë dëmin që ju shkaktohet edhe si individ edhe si parti nga porosit që vinë që i përmendëm. Qoftë nga partit e djatha populore të bëje, sepse du të kemi qartë. Partia e parë me deputet në Parlamentin Evropian janë të djathë. Po, qartë. 271 deputet. Edhe ato janë të zhgënyur, realisht nga dëmërat. Dhe të gjithë ata janë të zhgënyur. Aty zbun të gjindë, tash në një orë bandë një kisto venisi e patë. Janë shë, e kështu më ratë, mirë po, nuk kam dalë me në një përkraje. Dhe nëse kemi këtë situatë, atëhere mendoj se dhe në këtë moment është duke u zhvilluar beteja mrenda për mrenda partijës. Pa marë pasysh se në formë dilet si kur janë kompakt, janë, sepse dhe këta që janë reformator, në një mënyrë nuk janë pandikim në partijë. Shembull ta marim sa është i arsyshëm ky nën kryetari Jančev, që është kryetari i Kavadarit, komunës. Ai është i arsyshëm, opozicionin e ka shumë të lartë në parti, dhe ai me një deklaratë fundi që keni pa, keni dëgju vetë, thotë kush është ai që mua më largon prej VMRO të PMN-s, kur unë e kam shtëpi dytë. Në më thanë, ai nuk është pa rënjë në VMRO të PMN-e. Do shta rënjët e ty janë më thella se sa të Mickovskit. Cili opcion do të edhe unë mendoj se nga kjo luftë e brendshme duhet pritet në këtë përshkak të
porosive, presioneve, po edhe bindjeve politike, brenda për brenda, që të shpërthejnë, dhe më rrë dhe për më ne. Edhe një, realisht, po ajo është ka fundi. Janë në pytje ditët. Edhe unë mendoj se është nga fundi dhe një grupë, unë mendoj se nëse shkohet në ndarje, numri do shkoj më shumë se 10. Këto procesi edhe, e mendoni se të ndodhi sa po zhvillohet debati në seancë plenare? Po, këto ditë, s'ka kohë edhe më shumë, se atëherë është opcioni tjetër zgjedhjet. Zgjedhjet në fakt e prishin rendin dhe nuk ka kohë dhe nuk ka mundësi të arrije në afatet. Sepse, edhe nëse shkojmë në afatet të shkurtuara në zgjedhje, pasi të mbahen zgjedhjet, 8 vjet që është vështirë të arrijet në këtë ambient, kështu si është kriju politikë, se është e pala Macedona, se është një ndarje e cila më ka marrë për masa armiqësore. Dhe këto për masat armiqësore shkojnë dhej në shkallë të cilat janë të pa tolerushme kështu në mes veti. Dhe pasesaj, kohën që ju duhet edhe pak, do të aplotësoj kryetari shtetit, Ivanovi. Tëtë nuk e japë mandatin, se duhet më garantoni se marveshje nuk e kalioni. Edhe më dhamë, po, lojrat, po, se cilat i kemi pa. A ju duket, zotë Latifi, juve e arritshme dhe... A ka kuptim gjithë këto që e thotë zoti Ramadani se mund të ndodhim brenda këtyre ditëve në VMRO do përmëne? Ndoshta jo rastësisht edhe janë të pranishëm në salë deputetët e VMRO do përmëne? Shifrin është normale në se cilën partijë. Pavarësisht presioneve, po. Ne, edhe pse nuk i kemi të institucionalizuara fraksionet partijake, di se në se cilën partijë ato egzistojnë. Egzistojnë në partijë Macedone dhe në partijë Shqiptare fraksionet. Për bindjet e ndryshme ideologike, për parimet e ndryshme politike, shpeshherë edhe për grupet e ndryshme të interesit. Kështë është e vërtet evidente, është që edhe në VMRO, si edhe në LSDM, në egzistojnë spaku dy, ose ndoshta më tepër grupet të cilat e pretendojnë pozitën e liderit të partisë. Kjo është edhe në LSDM, varësisht se si do të rezultoj tani procesi, ka dhe opinionet atila që thuket se edhe në LSDM fare nuk është stabile në partijë. Ka kriz brenda partijë. Kështu që tani është shumë e rëndësishme të shifet këta që janë të moderuar ose reformatorët brenda VMRO-s. Si do të mund balafaqohen me situatën paras të cilës janë dhe nëse votojnë pro ndryshimeve kushtetuese. Sepse jo rastësisht disa herë u thanë në opinion, ditëve të fundit, që me qenë se trupi votues dhe antarësia e VMRO-s është ma nacionaliste, ma konservative, në atë kuptim edhe ma etnocentriste, për dallim prej antarësisë dhe trupit votues të LSDM-s, e cila parti ka dhe trup votues shqiptar, ka dhe votat shqiptarve. VMRO-ja ende këtë hap nuk e ka bënë, ndoshta do ta bëjnë në një të ardhme të afërt ose të mesme, mirë, po tash nuk e ka bënë. E si pasoj, këta deputet, unë do të isha i bindur që do të bani një hap të tilë, duke përfshinjë dhe në kryetarin e partijës, i cili është një prej përkrahasve të reformatorëve në parti, mirë po. Do të ishte shumë e vështirë të parashihet ardhmëria e atyre politike në VMRO, në qoftë se e bani një hap të tilë. Ato mund të bajnë për arsyet shumë ta. Ndoshta edhe për arsye parimore politike, sepse shohin që me pranimin e marrëveshjes me Greqinë dhe ndryshimeve kushtetuese, Maqedonia i hap perspektivat e veta, që është dhe fakt dhe ne pajtohemi për këtë, në antarësimin NATO automatikisht ne shumë procese negative do të parandalojmë në Maqedoni, sundimin e ligjit, emigracionin, përmirësimin e gjendjes ekonomike, kështu me radhë mos i numërojmë gjitha. Mirë po, do të ishte shumë e vështirë ky grup deputetësh, ose edhe strukturë partijake e VMRO-s, që do t'i përkrahte
ndryshime dhe do të votonte nesër të dilte dhe të ballafaqohej me leadershipin e partisë, po para se gjithasht do të ishte vështirë të ballafaqohet me elektoratin e vet. Sepse tani si qëndrojnë punët, jemi të realt, mos harrojmë që në 2016 vëmëroja i fitoi zgjedhjet parlamentare. Dhe sepse janë edhe do të cilët edhe ndoshta jo, unë jam i bindur, fatkeqësisht, unë jam i bindur që predominuese në VMRO dhe në grupin parlamentar është grupi i cili është kundër pranimit të ndryshimit të emrit të Maqedonisë, po saqërisht pas rezultatit të këtill në referendum, i cili edhe pse është me rreth 90% të atyre votave pro pranimit të marrëveshjes, megjithatë në qoftë se kishte guxim leadershipi i VMRO-s të bojkotonte referendumin, tani ka dhe një argument më tepër që mos t'i pranoj ndryshimet kushtetuese dhe të votoj kundër ose mos votoj fare, për shkak se tani e ka dhe një argument më tepër sepse popullata tani nuk e ka mandatuar dhe obliguar që të pranoj pavarësisht bindjeve personale politike që i kishte kundër. Tani mendoj që kjo shumicë e mbizotëron ambientin partijak, e ka dhe kontrolën e mirë në teren të trupit votus. Një përmenda në fillim, mos t'i përsëris në njerë, shumë arsyet pse elektorati u indinjua ndoshta me gjithë procesin e referendumit, me mënyrën se si shkoj kampanja, me punën një vjeçare e gjysëm të kësaj qeveria aktuale, cila realisht pak rezultate të regoj. Dhe, po që se nuk do të kemi një, jo vetëm përkraje, po presion jashtë zakonisht madhë, para se gjithë është ndërkomtar, sepse tani pritet që punët të vendose, mbasi që ata deputet nuk do të guxojnë. Nuk e kaloi pragun e nevojshëm referendumi, mendoni ju se ndikimi i ndërkomtarve do tjetë ashtu si që ka qenë, do shta edhe me dozma të shtuar, apo do tjenë tjeshtë si vëzhgues apo monitorues me mecë, cilët vetëm do të shokojnë situatën se ka por jetë. Bashkësia ndërkombëtare është gjithmonë në siklet me Maqedoninë, kur ne gjendemi para vendimeve të mëdha. Sepse, ato nuk mund gjithjetën të miren me ne. Pa, ajo është një, e dyta është që është e vështirë në mënyrë demokratike, institucionale, të ndikosh të japësh dikujt diçka me zorë. Thot populli që më lehtë është me të marrë se sa me të dhanë diçka, kur ti nuk e do. Tani ne gjithë e dimë që kjo marrëveshje e hap perspektivën euroatlantike. Dhe Maqedonia bëhet më njëherë brenda vitit 2019 anëtare e NATO-s. Mirë po, në anën tjetër e kemi këtë tabor politik të VMRO-s, i cili pavarësisht gjithave thot që ne do të bëjmë marrëveshje më të mirë. Pavarësisht që ndoshta edhe ata thellë janë të bindur, që po të vinë pushtet, nuk do të munden kur, ose spaku, ne sa qemi gjallë, bëjmë një marrëveshje me Greqinë, për shkak se cila do marrëveshje tjetër që do të ishte më e mirë dhe do t'i konvenonte më tepër Maqedonisë, automatikisht do të hudhet poshtë nga pala greke. E dim se edhe ata banë një kompromis pavarësisht se ishte marrëveshje asimetrike dhe më tepër lëshim e bëri Maqedonia. Po tani, dhe VMRO-ja është e vetëdijshme për këtë pamundësi. Kështu që atyre nuk u konvenon të shkojnë në zgjedhje, sepse besojnë që do t'i fitojnë zgjedhjet. Me fitimin e zgjedhjeve, kurfar perspektive s'do t'i ofrojnë Maqedonisë sa i përket integrimeve euroatlantike. Prandaj ndoshta dhe ata dëshirojnë të lirohen nga ky grup i reformatorëve, me ata që këto do t'i votojnë ndryshimet dhe me ata dhe do të çlirohen, do t'i përzejnë ose do t'i përjashtojnë ose do të bëjnë diçka. Dhe si parti e tillë e spastruar nga e kaluara, ndoshta këtë do thirrën edhe që u pastru komplet ajo trashëgimia politike që e la Gruevski dhe Gruevizmi në 12 vitet e fundit, do të nisë si një parti e re, e freskuar, ndërkohë Maqedonia do të ketë ndryshimet e duhura kushtetuese, të ketë ndryshuar emri, në zgjedhjet e ardhshme, kur do të që janë ato si pas gjitha gjasave bashkë me zgjedhjet presidenciale, atëherë, VMRO-ja do të kishte situatë dhe teren komplet më të pastër. Shohim, Zot Ibrahim, Ilija Demovski kërkon që ti miret legitimiteti kësaj qeverie nga ana e kuvendit, sepse nuk ka mandat të zgjidhit që është emrit, dhe të ndryshon kushtetutën, ndërkohë që Kryeministri Zaev bëri thirrje përveç shtrirje dorës, tani, për konsenzus nacional.
Ato deklarata janë vërtet qesharake, komplet jo serioze. Dhe thirret gjithmonë vëmërojnë ato që deputetet e vëmëros nuk kanë mandat. Që të bëjnë ndryshime në kushtetutë dhe të ndrojnë e. Atëherë për çfarë kanë mandat? Po nuk e ndryshon qeveria kushtetutën, e ndryshon parlamenti. Parlamenti ka mandat dhe ka ndryshuar se disa herë prej 91-shit këndej. Qartë, po, ajo kërkon që të miret legitimiteti, që të mos bën më marrëveshje të tilla, të cilat i vlerëson të turpshme, manipulative, kapituluese. Kjo është thjesht marketing politik. Mendoj se VMR-ja është vërtet në hall të madh, se tash ne bisedën e kanalizuam ka analiza e VMR-s, që ndoshta edhe është e arsyeshme në këtë moment. Ata janë në hall të madh sepse nëse pyetemi në duart e kujt është fati i Maqedonisë? Është pyetje shumë relative, tash nuk mund të thuhet se është në fatin e VMR-s, po votimi në parlament është në ndoshta varet nga deputetët e VMR-s, kjo është fakt, mirëpo unë nuk shoh dashkë të them se është fati i Maqedonisë në duart e VMR-s. Armëri Maqedonisë me një armëri europiane. E kam fjalën gjithmonë sepse e di, po unë nuk duhet. Sa i marrveshja apo etj. Po nuk e shoh nga jo pikpami për arsye se VMR-ja shitet se është pro-perëndimore, se është pro-NATO, pro-bashkimit evropian. Dhe këtë e thot me arsye edhe përsërisin pa ndërprerje, sepse dihet që kjo parti, ekzistencën e saj dhe zhvillimin meteorik, do të thonë nga fundi vitit 90 e ka falë për krahës qeverive partive si motre përëndimore, si do mos CDU-s dhe partive tjera dhe republikanë kuptohet që i kanë ndihmu jashtëzakonisht shumë dhe e kanë profilizu këtë parti dhe kështu ajo e fitoj edhe zgjedhjet 98-ën edhe pastaj dhe mirë po nga ana tjetër unë nuk kam bindje se kjo parti vërtet dëshiron integrimet euroatlantike. Ajo bën gjithçka të mbetet në atë kursin të cilin ndoshta e ka Serbia tani, që është thotë ne dëshirojmë të jemi në Bashkimin Evropian, mirë po të hapim baza ruse në Serbi. Dhe kjo kisha rast të bisedoj me disa themi zyrtar Bashkimit Evropian, për ata është kjo e papranueshme. Se është një situatë shumë kontradiktore. Dhe VMR-ja mendoj se shkon pas atij modeli, të jetë pro Unionit Evropian, mirë po Rusia të jetë miku kryesor ose faktori kryesor vendimarrës në Maqedoni. Dhe unë këtu e shoh edhe këtë luftë që e bën kjo parti tani, sepse nuk din si të pozicionohet. Dhe kjo heshtje e Mickovskit e shoh edhe ashtu, sepse gjithë të mesazhet që vijnë nga jashtë, nga ata që e kanë ndihmu këtë parti dhe nga cila ajo varet realisht, sepse kërkush nuk mund të ekzistojë vetë në këtë botë. Tani është në hallë se ka të kthehet. Ajo e din se edhe nëse i voton këto amendamente, kjo do të jetë fitore për LSDM-n dhe partitë që pro-evropiane të themi, dhe nëse nuk i voton, përsëri do të jetë humbëse sepse do të izolohet nga gjithë bota, jo vetëm nga parti si mote, po nga të gjithë, sikur që ishtë duket. Dhe prandaj ata tani nuk din se nga të cilën. Sot ishte edhe një deputetë, mos e harrem, ishte ministre e kulturës, ku tha, ne nuk duhet tani të bisedojmë për emrin, po duhet bisedojmë për amendamentet, se si ta bëjmë këtë marrëveshje më të mirë. Dhe përthan, kjo është për mua edhe një sinjal, që ata janë në hamenje, ta është dëshën të tregojnë se janë konstruktiv. Po në fakt, kryeministri tha që mundet të shtohet edhe një amendament. Po dhe pa, ai normal që dhe thote, sepse dëshën ti tërhjek. Mirë, po për mua është me rasi që dhe më roja. Konsultim plëtsus, në është edhe me... Po dhe ata janë manovra politika, ma për mua është me rasi dhe më roja që thëtë këte, sepse ata dëshën tani të bojnë faktori që e ka bo marveshën më të mirë se që ishte, sepse ata thonë, kjo marveshën nuk banë, ne të bëjmë më të mirë. Me amendament, ata mund të bëjmë më të mirë, në thojza, edhe pse këj vesmi që tha, kjo marveshë nuk mund të bëhat më e mirë, sepse kur bëhat marveshë në dërmjet dy shteteve, nuk mund me amendamentet ndryshohet. Zajvi mund të thote, oke, ama kur shkoje para palës greke, thote, në falë, ma nësë këmë në shkrupte. Kjo është marveshë interne. Marveshë nërkomtare mund të aprovohet ose të refuzohet. Nuk mund të ndryshështi. Po mund të ndryshështi, ama duhet negociata treja pastaj. Sepse dhe ta do të ndryshën nga nga tjetë, thonë, oke, do tjetë kështu e kështu. Pra ne mendoj se është situatë pak më e komplikuar, dhe përgjësia ose
pisha që tani e ka vëmërë shumë e madhe dhe unë atë që shohë sa jo mundohet si si të shkarkohet nga kjo bar, mirë po të mos dalë humbës, sepse andesh të shku kjo loj politike të cilën ata e filluan dhe nga ana tjetër nëse ajo i lejon deputetët të votojnë, të kthehemi pak në fillim, nëse i lejon deputetët të votojnë, mendoj se pajtohem që tha kolegu se ata deputet që votojnë da kemë problem të ballafaqohen me elektoratin e vetë. Mirë po, nga ana tjetër mendoj se ata që do të votojnë eventualisht, ata do të prej atij momenti jenë fraksion i ri, dhe do të jetë parti e re. Dhe aty fillon shpërtallimi i VMR-s. Nëse nuk e votojnë, sa mund të jetë para shpërtallohen sepse këto për të cilët ka gjasë reale që gjasë reale nuk dihen po çto sipas. A do jenë me sinjatyre edhe këto të cilët për të cilët janë në procedura hetimore? Po ashtu e pyetën sot njëri tash mos të spekulojmë ne, po tha njëri prej tyre që lirun sot tha e pyetën tha a do votoni për amendament kushtetuese? Tha mos më pyetin tani, tha ende s'kam menduar. Nuk tha jo. Po zokën thotë jo kurse si. Tha ende s'kam menduar. Do të thonë se ka gjasë. Po dhe fjalia tjetër që tha se do bëjmë çmos që të mbrojmë interesat e Maqedonis, jo të vëmë. Fjalia e fundit po. Që që ka shumë loja dhe vërtet në varet nga nesër dhe shofin dhe pas nesër besoj që do të përfundoj kjo sanë edhe të shofin si të përfundoj gjithë kjo dhe të shofin analizat tonë sa janë, sa pinuj. Mirë por në përgjithësi mendoj mu si më duket kjo vëmërot që dim tani pas këti votimi si do që tjetë nuk jetë e njëta edhe ka gjese reale që të shpartalohet ose të ndahet pëlcas, por, të ndahet. Nëse për lëse dhe mënë, mendoj se dërisa fitojnë, ato do t'jenë kompakt. Se s'kan tani zajvin, e di që nuk e donë, ato, a dhe vetë e dinë, dhe është e qarë se ka një lobby aty mrenda partisë të cilët e konsiderohen si provincialiste kështu me radhë kështu me. Ka dhe diçka tjetër. Po, është e qartë, ata nuk e fshehin, është edhe vetë nuk e fshehin. Mirë po, nga në tjetër, ky jep gollat, ky fiton lojën, dhe thonë, le të luje derisa fiton. Kur të vijë momentin, do të prapata e marrin të udhëhecinë e kësaj partie, mirë po, kjo është çështje tjetër. Tani për tani mendoj se vërtet topi është e vëmëruar dhe do ta ketë shumë vështirë që ta luaj sepse varet edhe fati i kësaj partie, jo vetëm fati i Maqedonisë. Tash ata duhet të zgjedhin, a do të ndihmojnë Maqedonisë dalin nga kjo kriz apo do ta ruajnë partinë. E kjo është prandaj është edhe ky presion sepse kuptohet se ata është dilema, ndoshta duhet të arrijnë partinë, sepse nëse shkon partia, edhe Maqedonia dështon, sepse ata ashtu e shohin se kjo është parti që e rrin edhe Maqedoninë. Mirë, po më në fond, mendoj tash unë nuk do të shoh, besoj se ata do shkojnë deri në fund ta mbrojnë partinë në llogari të dështimit të shtetit, sepse nëse nuk ka sukses ky proces, Maqedonia do të kthehet shumë prapa dhe do të bëhet ndoshta një enklav kështu ku do të grumbullohen të gjitha elementet destruktive të rajonit. Siko që është Mitrovica e Veriut, si që dëgjojmë se nuk ka faktikisht pushtet legal, është vetëm formal. Maqedonia mund të apesë diçka të tillë nëse nuk ka sukses këtë proces. Nëse nuk e prishim konceptin se duke biseduar kështu do shtë pohim pak në teoritë konspiracionit dhe ajo që mund tjetë me elemente dhe spekulative, por ka një pun për cilët t'i kthemi ne pak vetë vetës shqiptarët edhe t'ju të regojmë publikisht të gjithve se nuk jemi naiv në krejtë këtë që pëndodhë. Kam përshtypje kohën e fundit sa adresa e fundit pak prap porotullohet ke shqiptarët. Pse? Do mundohem ta zbërthej këtë tesë. Zoran Zaev si lideri LSDM-s po dhe si kryeministër arriti që VMRO DPMN-s të amerë opcionin
ose qëndrimin e tyre pro-bulgar që e kishin originalitet partisë. Tash kjo zut fshihet. Nëse edhe Greqinë, shqiptarët po, kur arriti të ketë raportet mira me shqiptarët këtu në Maqedoni, me automatizëm u ndërtuan raportet jashtëzakonisht mira edhe me Shqipëri dhe me Kosovë. Në këtë realitet ne e kemi pa. Dhe ta shtrohet pyetja kush i mbet vëmëro dhe pëmanejës. Këtë që përmend Ibrahim, Serbia, si opcion, në përmes Serbis, shkohet, mandi opcion i vazhdo në Rusi. Sa do që është konspirative, mirë po kemi elementet cilat lidhen po dhe dalin këtu janë. Dhe nëse është, nuk po them, vëmëroja komplet që është në atë opcion, po ka strukturat të cilat janë të bindur, edhe se dija e keni vërejt kohën e fundit në këtë tezë, zëdhënës më të fort e kanë shuni tjetër që së vëmëro dhe pëmëne është ma ata. Stefqi Jakimovski në keni panë para qitit e tyre. Në stop. Sa e ra tezën sërboruse? Dhe të kjo nuk është edhe është bejzëshmi. Nuk ka prej këtyre më shumë që e Sulman Zaevin se sa Jakimovski. E ka kompleksin e ka të... Po, më dhe në këto janë punë për cilat ne duhet edhe disa dhe shtrota shpyrtja. Pse është sot reagimi i Miqëllit? Pse janë reagimet e perendimit këtu, aqë të forta në Maqedoninë, më dhe në aqë eksplicite, aqë të drejtë për drejta. Po dhe porosia e vetë kociasit po, nga Greqia? Po, kociasit, i kështu. Dhe më dhe në porosit janë në fakt këtu të netash po zhvillohet një betej. Në thënë, janë kap elefantat këtu, në Maqedoni. Dhe në këtë betej të madhe, kuptohet se kush e pëson në qovë se nuk radhitemi mirë. Në qovë se fiton opcioni i kësaj vëmëro dhe pëmënejës, në më thënë, marveshje, s'ka integrime, s'ka NATO, s'ka... Atëhere, kuptohet se del një situatë i cilë është të për e rezikshme dhe ne shqiptarët sidomos që nuk po i mohoj dhe forcët progresive të lëse dhe mas. Në thëmë progresive, kur them, gjithë një mendoj ato pro-europiane, pro-NATO e kështu me radhë, po edhe që duan të kenje harmoni të tolerushme të me shqiptarët. Sepse vëmëron e absolvoj në kundrështim të marveshjes me Greqin ligji për gjuhën, Shqipe. Ata aty imbushen baterit. Te ligji për gjuhën që u miratu në parlament dhe kur imbushen me bateri, mandej vazhdu të kundrështojnë edhe marveshjen me Greqin, që në një mënirë pra të vi në shpreje. Dhe prandaj, unë nuk du ti them vete se jam naiv dhe nuk e kuptoj se ku është adresa. Sepse realitetin geografik ata e din shumë mirë dhe po e thonë me gojt vetë shumica për tyre. 34% e Maqedonis, teritor antik, është në Maqedoni. 51% është në Greqinë veriore. Dhe nuk është këtu punë e identitetit. Unë kam marë pjesë, ne kemi marë pjesë në konferenca ndërkombëtare. Unë nuk kam dëgju në asë një konferencë ndërkombëtare ndo një grek se ka thanë unë jam Maqedonas. Që ta cënoj identitetin e Maqedonasit që jeton këtu. Nuk kam dëgju që sa vite jam në politik, konferenca ndërkombëtare ku kanë qenë dhe grekët dhe krejt. Në thanë, këtu është problemi se prapë ata shqiptarët Në këtë rast jenë problem për ata. Dini pëse në problem? Pëse në një mënyrë pra kanë arrit pra që me një pjesë progresive Maqedona se të gjejnë dhe i diku mirë gjutë për bashkët, tolerancë.
Ende nuk e kemi arrit atë që duhet, mirë po, kanë gjetë një partner shqiptarët me cilin mund të bisedojnë pra për çështjet të cilat në tangojnë neve. Më thonë, krejtë këto janë çështje për cilat duhet të mendojmë, duhet të analizojmë, mirë po, definitivisht, këtu po zhvillohet një diskurs i cili disa po i thonë euro-aziatik, disa pak ma qartë, ma drejtë pro-rus, ka elemente në kuadër të ortodoksve të LSDM-s, që në kokat e tyre luajnë me panslavizmin, unë nuk i kushte e data, edhe unë e kam thënë, deri sa atë fotografi Zaevi nuk e nxjerr krejt mrapa, të perceptimit të shqiptarve për një rrim të në LSDM, sepse kam pas rasti dhe gjoj disa në tavolina të ndryshme. Ju se, që përmendit po, shqiptare, zotë Ismet, këtu, do të desha pak të ndërlidhem. Nëse ndryshimet kushtetuse kanë qëllim, bojnë përmirësimin e raporteve, në këtë rast të ndryshime kushtetuse kanë për qëllim ndryshimin e raporteve me fqinjët, që të nga garantojnë një ardhëmëri europiane, tjere, tjere. Atere, pse nuk parashikohen në kuadër të këtyre ndryshimeve kushtetuese rregullimi edhe i raporteve shqiptar Maqedonas? Për shembull, të hiqet ai 20% që të vendohet fjala shqiptar, po, nëse... Mirë, atëherë më nuk mund bisedojnë edhe për ata 10 që presim e votu. Këtë marrëveshje. Po, deri kur... jo, e di unë, e di, deri kur toleranca, deri kur... Ligjit për gjuhë të miratua, po, për e del në gazetë zyrtare... Po, pra nda, shikon. Ne duhet të kemi parasysh. Duhet të kemi parasysh se... Prit një edhe pak. Po, fatkesish në politikë, jo pritja në ka kushtu, po, edhe nuk ka qenë edhe bashkë pa rezultate. Sepse ne nuk duhet të jemi nihilist deri në fundë. Unë po nisem prej asaj që unë e kam rrisi gjeneratë. Shpeshere kam përmend me diume, unë e kam fillu karjerën politike si deputet i parë, dhe me thamë në grupin e parë parlamentarë, kur ne kemi numru 856 në duket student, në vitet 90-a, dhe sot unë dalë debatoj, po e di se mas 28 viteve i kemi 28.000 studentë. Shqiptarë. Shqipëri, nuk është se të kesh kështu rini akademike, kjo rini akademike, me gjitha te, edhe ajo duhet bëjmë atë që diqka. Ne nuk mundemi, ne duhet të bëjmë atë që duhet të bëjmë sot, është dashtë edhe shumë punë tjera të bëjmë, dashtë edhe kemi mund të bëjmë, jo ndoshta po jemi bindur që kemi mund të bëjmë, por rëthana, gjdo herë, në më thanë, ndarjet, edhe tash, unë e tash me diu, partitë shqiptare, në kretë këtë situatë, unë kam përshtypjen se janë shumë të heshtura. Edhe qka është arsyetimi, thonë të tjere, thonë, më sfol një shqiptarë, se po i dhënoni këta Maqedonë, këta të vëmëros, si të fol një dhe ju, nuk arrijet të dhjithë. Mi vështrohet pyetja, mësë është më mirë me folë? Për shembull, mësë është më mirë liderët shqiptarë që njërë, mësë ta bëjmë platformën në Tiranë, që u bëja para, po le ta bëjmë një platformë në shkrimet e liderëve të partive shqiptarë, të thonë se duhet kalon ndryshimi kushtetutës tash në zgjedhjet, nëse i shpallë një bojkotojmë të gjithë. Më nëse këtu ka nga vu parti shqiptare se është dashtë dhe të mshur. Thonë, shqiptare thonë që ne nuk e pranojmë marveshën e prespës, nëse nuk pranojmë të kjo. Edhe atëherë ndoshta vëmëroje me nëse dëmën do bëshim bashkë dhe t'i votoshin krejtë. Edhe dhe u krynë të puna. E pas taj... Jo, ca me ndonë nëse të shqiptare. Unë mendoj që politika shqiptare duhet pak të del nga konformiteti vetë në të cilin tradicionalisht gjendet, po sa qërisht
kur jemi para sfidave të mbaja. Se gjithmonë, kur ka numra, s'ka vullnet politik. Sepse, kur ka vullnet politik, s'ka numra dhe... Jo, nëse i presim numrat, ne mund të ngelemi duke prit për gjithmonë, po varet edhe cilat numra i shofim. Se ka disa tjerë numrat të cilë klasim pak ma ndryshe, dhe ata numra janë që as kujt, po posaçërisht jo shqiptarve, nuk u duhet një Maqedoni e cila nuk është në NATO. Kjo nuk i duhet kërkujt, ndoshta Maqedonasve nuk u duhet, sepse pavarësisht momentit e rëndësisë politike, mendoj që edhe te Maqedonasit nuk ekziston vetdije e mjaftueshme, se çka e pret Maqedoninë në qoftë se nuk etablohet mirë në strukturat ndërkombëtare. Unë jam i bindur që në një të ardhme të mesme, po ndoshta edhe në 10-vjeçarin e ardhshëm, çështja përsëri e Maqedonisë si njësi territoriale dhe suverenitetit Maqedonisë do të ngritet në qoftë se ngecim edhe 10-12-15 vite, kështu si që ishim 12 vitet e fundit. Sepse kur jemi te numrat, nuk është e turpshme politika shqiptare të potencoj faktin se ne sot kemi një Shqipëri me 3 milion banor, e cila është antare e NATO-s dhe shumë shpejt do tjetë antare e Bashkimit Evropian, e cila ka një GDP dhe një ekonomi në rritje me përmasa që po e shofim pavarësisht problemeve, po me gjithat e ekonomia ka një rritje shumë atë mirë se sa që ka në vitet e fundit Maqedonia. Kemi shtetin e Kosovës në anën tjetër. Pikrisht, ajo është falë që është antare e NATO-s dhe investimet më të mëdha, posaçërisht ato direkte, në Shqipëri, erdhën pas antarësimit të Shqipërisë në NATO. 8 miliardë gjysë. Prej 6 deri në 8-9 miliardë janë investimet të jashtme direkte në Shqipëri, vetëm pas antarësimit të NATO-s. Po e shofim ne tani çka po ndodh me Kuçova, një vend ngrehinash dhe nga ato aeroplanët e kohës e Enver Hoxhës, tani po bëhet një bazë ushtarake amerikane ose e NATO-s. Gjitha këto janë mira vende të reja të punës dhe siguri dhe stabilitet për Shqipërinë. Është çështje e Kosovës dhe shqiptarëve për rreth. Dhe tani prapo e them, nuk është as jo legale, as e turpshme, as sulm ndaj suverenitetit të Maqedonisë parashtrohet pyetja kur janë krejt këto 5-6-7 milion shqiptar rreth Maqedonisë. Çka kërkojnë 500 ose 700 mijë shqiptar në një shtet ku është me perspektivat më të këqija, më të dobta, integruese, ekonomike dhe standard jetësor. Ne Maqedoninë do ta kishim dashur si shtet, po që se do të na ofronte kushtet më të mira se shtetet fqinje së paku. Mos ta krahasoj me shtetet ku kemi edhe mërgatën tonë. Për shtet pa perspektivë, shqiptarëve nuk u duhet, po nuk u duhet as maqedonasve. Mirë, po problemi është që do të mund vi momenti që pastaj maqedonasit nuk do të pyeten se çka do të ndodhë. Dhe pikrisht ky qëndrim politik dhe kjo mund ta quajmë platform, mund ta quajmë paralajmërim. Paralajmërim. Duhet të bëhet nga politika shqiptare e unifikuar, do të kisha thënë, që durimi do të ketë një ditë edhe fund. Sepse ne e kemi treguar atë çka kërkohet ta tregojmë, lojalitet dhe investim njerëzor, kapital, durim për ndërtimin e shtetit të përbashkët. Dhe mendoj që shqiptarët e kanë dhënë provën, provimin, për ndërtimin e një shteti multietnik dhe jemi dëshmitar që viteve të fundit, posaçërisht pas vitit 2001, u harruan tezat e bashkimit kombëtar, Iliridës, të ndarjes e kështu me radhë. Mirë po, për një shtet me perspektivë, do të kishim qenë gjendje të bëjmë një kompromis dhe një sakrificë të tillë. Për një shtet pa perspektivë, ose do të kemi shtet pa popullat, ose do të kemi politike cila do të kërkoj dalje të tjera, rrugdalje të tjera. Dhe kjo, posaçërisht do të ishte një alternativë, e cila duhet të përmendet dhe pajtojmë që po të kishin qenë ndoshta më të zëshëm politika shqiptare, ndoshta jo 10, po gjithë partia vëmëroz do të kishte pranuar, sepse duhet të pranojmë një fakt. Te partitë maqedonase historikisht kemi ndeshjen e dy ideologjive dhe mënyrave të funksionimit. E kemi vëmëron arrogante e cila nuk është mjaftueshëm si
si opcion politik e vetëdijshme për përgjegjësinë që ka për shtetformim, kur është arrogante ndaj bashkisë ndërkombëtare dhe perspektivës së shtetit vet me refuzimin e kësaj marrëveshje, dhe në të kaluarën e dim se sa ishte e vështirë për shembull qeveria Gjorgjevski ta pranonte marrëveshjen e Ohrit. Mirë po që është punëtore dhe për atë arsye i merr votat e elektoratit Maqedonës. Dhe kemi një LSDM që është pragmatike, mirë po është jo punëtore. Për atë arsye dhe është ndarje matematikore. Këto janë pragmatik, mirë po rezultatet nuk i japin. Këto janë punëtor, mirë po janë aq arrogant, sa mendojnë që munden edhe vetë i shtyjnë proceset për para. Dhe shpresoj që nuk do të vim në një situatë si një numër i caktuar i vogël shteteve në përbot, ose në sistemin e kaluar e kemi pa që ka qenë edhe rast me Shqipërinë, ose me Bulgarinë, ose me Rumaninë, ku në sajt forcave të veta kanë pretenduar të ndërtojnë shtetin dhe zhvillimin ekonomik. Në shekullin 21 kjo është e pamundur, pa bashkëpunim rajonal, pa integrim, sepse jemi tre gaq i vogël, sa në sajt të mundësive tona nuk mund bëjmë pothuajse kur gjë. Kjo është ajo që është dashtë bëhet, po që nuk është edhe tash vonë bëhet nga politika shqiptare, që pak më seriozisht të artikulohen. Nuk jam dakord që ndoshta në marrëveshjen me Greqinë është dashtë të ngritet çështja e ose mbyllje e çështjeve shqiptare në Maqedoni, sepse këto janë çështje të brendshme dhe ne duhet këto çështje ti na rregullojmë mes shqiptarëve dhe maqedonësve. Prandaj e pyeta, a ka alternativë zoti Ibrahim për këtë? Alternativa ka, kjo është çfarë thotë kjo alternativë. Unë mendoj se në këtë situatë, si do qoftë që tjetë zgjidhja, humësit më të mëdhej do të jenë në maqedonasit, edhe si politik, po edhe si komunitet ndoshta. Për arsye se shqiptarët mendoj se janë më kompakt në atë që pretendojnë për integrimin në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Kjo është një element shumë i rëndësishëm, për dallim nga Parla Maqedonisë kemi një ndarje shumë të madhe dhe kjo është shumë vështirë të kalueshme, aq më tepër që nuk ka asnjë autoritet politik i cili mund t'i afrojë këto dy parë. Tani shohim që shqiptarët faktikisht janë ai element që përpiqet t'i afrojë këto dy ekstreme. Ndërsa sa i përket shqiptarëve, do të thënë unë përmend shembulli i Shqipërisë dhe i Kosovës, të cilët vitin e kaluar kanë shënuar rritjen më të madhe në rajon. Ndoshta edhe Serbia është aty dikund afër, por këto nëse nuk gabojm Shqipëria është bile më përpara se Kret. Për mua për havin tim edhe Kosova, domethënë kishte mbi 4% rritjen e GDP-s, rritjen ekonomike. Dhe jo vetëm rritje ekonomike, po është edhe një, domethënë një entuziazëm ekziston një frymëzim se a integrimet sjellin diçka të dobishme. Edhe unë nuk besoj se politika shqiptare, po jo vetëm politika, edhe ambientin në përgjithësi shqiptar këtu në Maqedoni, nuk do të rri, thotë okay, dështoj referendumi, tani do të presim çka të ndodhë mbas 20 vjetë. Nuk mendoj se kjo do të ndodhë ashtu, edhe pse ndoshta partisë si vëmëroja mendoj se kështu do të ndodhë, se Maqedoni do tjetë si një oaz, ku ata do të mbretërojnë përsëri. Edhe bile pretendojnë se përsëri do gjejnë partner shqiptar me cilët do të sundojnë edhe 20 vite të tashme pa kurfa ndërhyrje ndërkombëtare dhe pa kurfa mbikëqyrje ndërkombëtare, dhe mendoj se kjo është qëllimi i tyre i fundit dhe eventualisht të integrohen në këto aleancat euroaziatike. Mirë po, mendoj se kjo nuk do të ndodhë dhe si do të ndodhë një ndryshim shumë i madh brenda Maqedonisë. Unë shpresoj se nuk jetë diçka e vrullshme dhe e dhunshme, mirë po do tjetë sigurisht turbulente. Sepse unë nuk shoh se shqiptarët do të pajtohen thjesht të mbeten jashtë këtyre proceseve, kur e kemi Kosovën dhe Shqipërinë brenda dhe shohim se çfarë zhvillimi shënojnë. Maqedonasit, jo vetëm që po edhe shqiptarët, më thonë shohim se shprëngulen çdo ditë. Edhe atë jo vetëm njerëz që s'kanë të hanë, pa edhe njerëz që kanë një farë ekonomi, njofim, si besoj që gjithë ne kemi asë i rastësh, ku hikin, sepse nuk shofin perspektivë, nuk shofin në një farë të ardhme këtu në Maqedoni, dhe mendoj se kjo është problemi kryesor, se nëse humbet perspektiva se shpresa për një zhvillim kulturor, ekonomik, civilizus, atëherë nuk mbetet shumë, dhe
këtu mendoj se do të jetë pika e kthimit dhe pika e cila do ta shënojë ndoshta një fazë të re në zhvillim Maqedonisë, që do të jetë shumë ndryshëm nga kjo që kemi parë deri tani. Unë përsërisht presoj se nuk do të ketë nevojë të vijë deri te kjo, mirëpo nëse dështon ky proces, gjithçka është e mundshme. Këto opcionet ju thoni se mund të vijë deri te izolimi i vendit, largimi pa më dyshje se skenaret më të zeza. Izolimi do të vijë gjithsesi. Ti Merkel edhe këtu, Merkel se s'ka halle tjera, po të vijë Maqedoni. Erdi Stoltenberg, njëra dy herë, erdi Johannes Hahn, erdhën Mogherini erdi. Tereza May. Tereza May erdi, dhe më thënë, Tereza May e ka Brexitin, tash nishin halë atje, erdi në Maqedoni, tha... Merkel e ka halë në Bavaris atje. Ka nishin halë e ka, tha në erdhën këto. Gjithë ta dhanë mesaj se erdhën të thonë politikë vëmëros kërësisht se mos luni me fatin sepse ne nuk vim përsëri. Siguraj, ai që ka ajo pralla, kërë ja kanë hongër ujko dhendë, kërë ka bo alarmë të reshtë, masë ja kanë hongër ujko vërtet edhe kërë përsi ka shkundim. Edhe vëmëronë kështë të gjepë, po jo vetëm vëmëronë, pa gjithë ma që një. Fatë keshë edhe ne dhe të vagujnë shmimin dhe gjithë. Pra ndaj unë mendoj se, kërë të vijë momenti që pagut këtë shmim për hirë të vëmëros, për shkatë të vëmëros, dhe politikës të atil, jo vetëm të vëmëros, ka dhe tjerë, po të themi që e vëmëroja, atëherë shqiptarët besoj se nuk do të rinë pasive, thonë, okej, do të paguin shmimin, sepse nuk ka pse të paguin një shmimin atil, kur dhjetë se fitim nuk eksiston nga alternativa. Qa fitimi ka Maqedoni nëse mbeti jashtë në procesive dhe qka humbë nëse e pranon marrëveshjen e Prishtinës, kur gjithë botë e thëtë ju emri mbetet Maqedonia përsëri mbetet, është vetëm Maqedonia e Veriut, është Maqedonia përsëri, nuk është që humbet, bile greke të pajtune dhe me gjuhën, që gjuhën maqedonëse, populli maqedonë. Identiteti është është janë time, po problemi, po mirë, identiteti në marrin nga së nome. Identiteti nuk duhet shkruat në letër, maqedonë. Identiteti nuk shënohet në letër. Kjo është absurd. Edhe në gjep nuk. Do të na vjedhën identitetin. S'mund ta vjedhën. Zoti Ismet, a ka alternativë tjetër për Maqedoninë? Nëse nuk kalojnë këto ndryshime kushtetuese, hipotetikisht tani nuk mund ta dimë se çfarë mund të ndodhë. Zgjedhjet, çfarë a garantojnë që kjo marrëveshje mbetet gjallë, jetësohet, garantohet ardhmëria europiane, domthonjë gjithçka shkon në kuptimin e zhagitjes, stagnimit ekonomik, politik, të gjitha janë të lidhura me zgjedhjet e paraqitura. Janë ata që kanë hyrë në këto skenare, themi, me recë zeza, po i bëjnë dëm Maqedonisë, po na bëjnë dëm neve. Në fund, kreta jo do përplasat edhe në kokat e tyre, një po unë nuk e di pse nuk janë të vetëdijshëm. Në që se nisem për një teze që është e pa kuptim se qëfar na duhet BE-ja, NATO-ja, zhvillimi ekonomik, demokracia, drejtësia, nëse ne jemi në burg. Dhe me të vërtet, Gruevskit, me gjitha këto padi që i ka, nëse është në burg, ai 15 vite, 20 vite pretej në burg është. Mi po, duhet bile ta mendoj edhe këtë, se nëse him në NATO dhe në BE, kushtet më të mira mund t'i ketë edhe në burg, së tek e fundit. Sepse dijet ku është epilogu dhe ata këtë krahasim e bëjnë. Nuk e bëjnë krahasimin se çfarë është Maqedonia izoluar. Maqedonia për ata është sa më keq më mirë. Mirë po është kjo e keqja se si është e mundur këta të quaj, të ashtë të quaj të vëmëroista, të cilët me gjitha te kanë kryer edhe shkollën e Konrad Adenauerit në institutë, ku është shkollë dhe kancelarit parë gjerman pas fashizmit, ka rastit asho dhe vetë, ata në bot zhvillojnë procese demokratike, ata para disa viteve e shpalosën aty një projekt se edhe në Kub do të departojnë, edhe departur në Kub, do të ndryshimet vogla që ndodhen në Kub pas Kastros,
Më thënë, më po shkojmë shumë lartë që të vim këtu. Po e flasë këtë, si është e mundur, mësë me mund me e bindë, vëmëron të pëmënen. Dhe më thënë, kjo është shumë indikative. Nëse nuk ndodhë kjo, atëhere unë mendoj se duhet të shpet të shpallës zgjedhje me atë minimumin e afateve 25 ditësh. Po, në regull, po, qëfar garancije japin zgjedhje, ta mund të formohet një shumicë e fortë parlamentare? Po, mund të fitohet, sepse jam i bindur, ashtu ma thot bindja ime se ma nuk duhet këtë parti shqiptare e cila dhe bëj koalicion me VMRO DPMN që të pengoj marveshen me Greqi dhe të pengoj integrimet e Euroatlantik. Sepse VMRO DPMN edhe nëse merë më shumë deputet se lësë dhe maja. Shkojmë edhe me këtë hipotesë. Mi po VMRO DPMN do të kërkoj, duhet të kërkoj partner shqiptar që bashkë me ata të sigurojnë vota me e prishë marveshin, me pengu marveshin me Greqin respektivisht antarësimin në NATO dhe në BE. Dhe ata këtë matematik, aje përmen shpesha i Mickovski matematikën, po, unë nuk e di ku i del matematika. Një punë e di se aje vetë, si VMRO, DPMN, me Baçevin, nuk mund t'i merë të 10 vota. Prapë këndej ka shansë, edhe nëse nuk shkohet bashkë në zgjedhje, në qovë se shqiptarët shkojnë në një koalicion pak më të mirë, bashkë nëse shkojnë mund t'i marrë 27-8 deputet. Se kemi... Po kemi pas... Po kemi pas në edhe në dejnë... Në të rëshana, tani, a është i mundur një opcion një tilë që të bashkohen gjitha partit me një listë zgjedhore? E po është i mundur tash... Nëse edhe ne tash i shojmë ose bazohemi në kapricje, një nate, jo kësë bënë, unë jë më i mirë, s'ka këtu. Këtu është një qëllim. Një qëllim, ta kalojmë këtë pengesën, të dalim në teren ku është NATO-ja, ku është BE-ja, për shqiptarë të shumë e qartë, të ke fundit, ku është Shqipria, e përmendëm, ku dhe jetë Kosova, dhe kush jemi na, që mos t'i takojmë aty bloku. Kush jemi nështë? Ne shqiptarë dhe bëjmë politikë tjetër, nëse nuk e pranojmë atë opcion, se mund të mos të pranojmë pa vetë dhije, duke bëri nate me zveti, duke qenë kapricios, thëmi nuk e humbim atë që është qëllim kryesor. Dhe duke t'i kemi, t'i kemi për asish. Mende së është e mundshme. Qëfar me ndoni ju, a mund të ketë koalicione në blokun politik shqiptar me listat përbashta, apo se cila parti politike pozit veç? Pa është pyjtje, është vërtet se kjo ishte një dëshprim për partit më të vogle tani që u formu kjo koalicioni i tashëm. Sepse realisht humben shumë deputet kështu? Jo që humben deputet, për dhe unë djenës të trahtum nga BDI-ja dhe LSDM-ja, si parti që e formun koalicionin dhe kjo mund t'ju kushtoj në të kombinime, mirë po me gjithat e mendoj se edhe nëse shkojnë veç e veç, ato përsëri do t'i bashkojnë votat pas zgjedhjeve dhe unë pres që VMRO-ja të mos jetë kompakte si që është tani, sepse këto fraksionit që gjithëtojnë, ne e pamë se kjo udhëheqësi i fraksionit u pranua në Bundestagun Gjerman nga zyrtarë mjaft e lartë, dhe me thane pranunësime që jenë lideri partis para një dy javësh, këtë Bogojevski që ishte, që ka sinjale që dhe ato mund të fitojnë për krahje dhe ndoshtë të arrinë të marrë një copë nga kjo kulaci i votave të VMRO-s, dhe në atë rast të formohet një shumicë në bitë edhe të votat që do t'i qojtë dheri në fund të proceset të marveshjes me Greqinë dhe pastaj edhe në procesin e integrimit, sepse do duhet ndryshime edhe tjera, dhe me thanë, kur të filloj negociat me bashkimin në Evropian, duhet ndryshone edhe ligje tjera, edhe ndoshta edhe do një artikull. Po këtu është problemi edhe sa të kapën edhe afatet me këto që vjen në Cipra, sepse edhe atje realisht ka problem, sot ka pas takim kryeministri grek me ministrat e qeverisë që mos të votojnë. Po, kjo duheshte sa më shpejt, dhe nuk duheshte mire kishin parti shqiptarës, duheshte asë referendum.
Aty është bëhë gabimi i parë që ju pranon referendumin. Dhe që edhe VMRO-ja dhe LSDM-ja këtë punën e referendumit më shumë marketing. Ishte populizëm se sa s'është në logjikën e një politikani, më falë se navigacion kërkon ai. Ta pys popullin çka po më thot lideri i VMRO dhe PMN-s. Edhe shkon në një Novosella, ku e di unë atje, ai punëtori ka shku me mbledh bostan, ose ka shku ke specat, ose ashtu, dhe shkon këta kërkon navigacionin, se si duhet vepraj në integrimet euroatlantike. Po kjo, edhe këtë mos ta shofin deputetet me mandat, në parlament, parlamentar është, me legitimitet. Edhe, ai asë njerës ka kalu, në asë një legitimitet, se ky që e ka kryetar që e kanë. Kiska kalu në vota, se ka votu dikush. Këtë e në punë që është e qudishme. Aj Miloshovski ka qenë minister i jashtë, mere me men. Edhe na pas kemi prit prej ati me zgjithë qështjene emrit. Më thënë, këto e në qështje të cilat, me vërtet, të detyrojnë me mendu diçka që edhe kur thua ty, unë me një medium që është i atyre, që e përmendi Alfa, nuk ka emision që nuk ma përmendi në emrin tim edhe të Stevo Pendarovskit. E dini pse? Pse e dini se ne meremi me qështjit NATO-s? Unë vetëm e kam thonë këtë se shqiptarët jenë shumë korekt sa i përket marveshjes me Greqinë, shumë jenë korekt, po ju nëse nuk e përkrari dhe nuk kalon, nuk garantojmë se mund t'jenë korekt edhe pas gjithë ti procesin. Pas këti procesin, po. Zoti Latife, më ndoni ju se zgjedhje do jenë zgjidhje, do jafë një jetë kësaj, një frymë kësaj marveshje, do 2019 do e gjej Maqedoninë në NATO. Çka shpresojmë dhe çka parashikojmë mund të jetë ndryshme. Maqedonia do të jetë në NATO vetëm nëse tani kalojnë ndryshimet në 2019, mund të jetë në NATO vetëm nëse tani kalojnë ndryshimet kushtetuese. Do të ishte pamundur teknikisht të shkohet në zgjedhje treja dhe të bëhet një zgjidhje e shpejtë, që Maqedonia përsëri ta kap këtë tren që tani e ka në dorë. E thatë shumë mirë. Teknikisht e pamundur. Teknikisht është e pamundur. Dhe politikën ndërsh. Teknikisht e pamundur. Edhe në kuptim të afateve, është e pamundur të arrihet. Kështu që, mirë po, prapo i kthejmë asaj që e thamë në fillim. Po, gjërat janë të lidhura. O zgjedhje, o ndryshime kushtetuese. Njëra duhet të kaloj. Nga kjo që u pa dje dhe sot, nga gjithë të deklaratat deputetve të VMRO-s dhe nga një deklaratë që kishte pak më herët, ndoshta e keni përcjell, nuk ishte deklaratë, por ishte postim publik i Nikola Gruevskit para disa ditësh, që tha me asnjë çmim dhe asnjë kusht dhe asnjë kërcënim nuk duhet të pranojmë të shesim vlera tona, identitetin dhe emrin. Po, ato e ka dhënë edhe si deklaratën bas gjykimi që e pati në gjyqë. Mendoj që leadershipi VMRO-s do të qëndroj në këtë bindje, në këtë pozitë politike, dhe nuk do të pranoj marveshje për në ndryshim të emrit, sepse u tha dhe ma herët në emision, këtë dhe të ishte edhe për ato vetvrasje politike, edhe do të ishte kundër gjithë asaj cilën e kam proklamuar gjatë periudhës e kaluar. E vetëmja zgjidhje, e vetëmja alternativë, do të ishte nëse tani ushtrohet, mos të them presion, po nëse bisedohet racionalisht dhe u lehet disa deputetëve të VMRO-s të vendosin si pas bindjeve të veta. Që t'jemi ma konkret. Me sankcione. Po mendoj me ndërkombëtarët, a ke mendoj? Po, pikrisht, sepse s'ka kush e bën presionin tjetër për ne. Ju tregoj Lupçë Gjorgjevski një natë çfarë sanksione ka. Këta deputet, po që se pranojnë,
do të dalim nga ky pat politik në cilin gjendet Maqedonia, sepse asnjërs parti politike nuk i konvenoi zgjedhjet. Po flas për partitë maqedone, për partitë shqiptare më duket se janë krejt të njëjtë. Ka kur ka zgjedhje, rezultati është pak a shumë aty, me plus dhe minus, me këto subjekte politike që i kemi tani. Pa. Po që se paraqiten subjekte tjera, pastaj do të shohim, sepse ka dhe paralajmërime të tilla. Mirë, po me këto subjekte rezultati nuk do të psohej shumë ndryshim të madh. Po sa i përket partive maqedonase, asnjëra sinqerisht nuk dëshiron të ketë zgjedhje të parakoshme, dhe të dyjat po luten që gjendet tani një zgjidhje, mirë po asnjëra mos ta paguajë koston politike. LSDM-s do t'i kushtoj shumë nëse ky proces i dështon, sepse është argumenti vetëm të cilin e ka për dy vite. Nuk pat asnjë reformë në sepse sistem social, në arsim, maksimalisht kësaj në shëndetësi, në ekonomi, sepse gjithë sikur ju kushtuan kësaj çështje dhe do ta paguajë. Vëmëros nuk i konvenon, për shkak se dije që po që se shkojnë, ka bile gjasa që të fitojnë në zgjedhje. Dhe ata alternativë për NATO nuk ofrojnë. Prandaj e vetëmja mundësi racionale për dalë nga kjo krizë, e cila jam pak optimist që do të ndodhë, vetëmja mundësi është që një pjesë e grupit parlamentar të votoj si pas bindjeve të veta, shtu si që tha vëmëroja edhe votuzve ose qytetarve në referendum, që u tha votoni si pas bindjeve tuja, se ne nuk ju themi as votoni për, as kundër, as dilni apo mos dilni. Po në këtë grup, si pas bindjeve të veta që e thoni jo, mund të jenë këto deputet që janë në hetime? Sa është me rëndësi. Tani, me ka bëhet dili dhe si bëhet dili, është pak e rëndësishme, vetëm numri 81 tani për tani është i rëndësishëm. 72 janë, po 81 jo. Kush do t'jen, nuk e di. Kush nuk do t'jen, e di që kryetari i vëmëros do t'ngele në përcaktimin e ti kunder me grupin e vetë, përveç këtyre reformatorve të vëmëros, të cilët tani si kur janë veç po nisin ballafaqohen me këtë presion. E po e shohin se ndoshta edhe shteti në partinë e vetë në këtë mënyrë mund të shpëtojnë. Si pas jush do të zgjasin deri në fund, 10 ditë që në të shfrytëzojnë, apo do në zjerin kokën më erët? Mendoj që kjo seans ka shansa deri në fund të javës të përmbyllet. Me ose pas sukses, nuk mendoj që do të shtynjët deri në ditën e fundit. Betet mërënda javës shifet kjo. Mirë po, tani edhe si nisën disa prej këtyre që u paraqiten për diskutim të tërhiqen, ndoshta edhe shumë më shpejt kjo do të kryhet brenda javës. Unë ju falenderoj shumë për pranim të uaj sonte në argument, shpresoj se do të takohemi edhe radhëve tjera, me një po armërisë europiane, shpresoj të mos kemi zgjedhje jo për diçka, por thjesht jemi lodhur definitivisht edhe ne, si media. Ndërko, juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën në ndoqët, shihemi në argumentet e radhës, deri atëherë, natë në mirë dhe mirë pafshim.